Kancelaria Gjermane Angela Merkel ka parë lajmëruar se duhet të arrihet një marrëveshje mes Greqisë dhe kreditorëve përpara samitit të Bashkimit Evropian që do të mbahet të hënën, pasi sipas saj samiti nuk do të jetë në gjendje të ndërmarrë një veprim tjetër. Greqia ka më shumë se 2 javë që po përpiqet të arrijë një marrëveshje, ndryshe do të përballet me borxhin për 1.6 miliardë euro ndaj Fondit Monetar Ndërkombëtar, por frika më e madhe qëndron në shëndetin e bankave greke. Të premten Banka Qendrore Evropiane aprovoi fondin emergjencë për bankat, por ende nuk ka bërë të ditur se sa ishte shuma. Ndërkohë zyrtarët rusë kanë deklaruar se po konsiderojnë t'i huazojnë një shumë Greqisë, nëse ajo do e kërkoj. Nëse Greqia dështon t'i paguajë fondit monetar ndërkombëtar, rrezikon të largohet nga eurozona që me shumë mundësi, edhe nga Bashkimi Evropian. Komisioni Evropian, Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Qendrore Evropiane nuk do të zhbllokojnë fondin e ndihmës, derisa Greqia të vendosë të ndryshojë disa nga reformat. Ata kërkojnë që Greqia të implementojë disa ndryshime ekonomike në fushat si pensionit e energjia, që të zhbllokojnë buxhetin për 7.2 miliardë euro, që është vënuar që nga muaj i shkurt.